Dje Televizioni Syri ka raportuar për rritjen e çmimit të biletave të transportit publik. Gjatë një vizite në stacionin autobusëve në Gjakovë, sipas udhëtarëve që takuam atje, mësuam se çmimet e biletave po rriten në vazhdimsi. Pas tentimeve të shumta që të kontaktojmë me Shoqatën e Transportit në Gjakovë, tani kemi një përgjigje nga kryetari i kësaj shoqate, Kadri Ramani, i cili përmes një shkresë dërguar redaksisë son tha: Po më vjen keq, po për momentin unë jam në New York. Sa i përket çmimeve, vërtet që ka një rritje simbolike në krahasim me ngritjen e çmimit të naftës. Jeni vetë dëshmitar të situatës. Nuk është dëshira jona, por detyrim për të mbijetuar në këtë krizë që na ka përfshirë. Unë ju kam njoftuar më herët se do të përpiqemi që mos të ngriten çmimet, por më në fund arritëm në atë pikë ku nuk përballohet më tepër. Unë jam në kontakt të rregullt me operatorë dhe do të bëjmë gjithçka atë që mundemi që sa më pak të goditë xhepi dhe ashtu i varfër i qytetarëve. Prap duhet të themi se jemi vetëm lami që nuk kemi kur farë përkroje nga shteti, përderisa të tjerët kanë përfituar edhe pa merit. Ndërkaq vlen të theksohet se çmimi i biletës për relacionin Gjakov-Prishtin nga 4 euro është bërë 5 euro. Sipas studentëve, kjo situatë po bëhet e papërballueshme për ta.